Po në lëvizjen apo në rrymën e abstraksionit geometrik ku unë bëj pjesë, ngjyra e luan një rol parsor. Ngjyra është një prej elementeve kryesore, tash përmes ngjyrës unë vendosi a duhet me qeni, a ka me qena e vepër e ngrët, apo a ka me qene ftët, a ka me pas dinamik, qëfar game ka me pas kontrastin dhe gjitha këto, por jo vetëm ngjyra, normalisht që janë edhe, është edhe vija, janë edhe forma geometrike me cilën unë e përmbushi ose e kompletoj një kompozicion.